Por kemi patur një hyrje të re në shtëpi. Çimin, shkëlqimin, boksierin, i cili ka hyrë brenda shtëpisë, tani ta shohim se si do të shkojnë gjërat, se çfarë do bëja, çfarë do hedhi. Rruga nuk e ka pastruar, sepse atje... sigurisht e vështirë është në ja, në shtëpi, por ne kemi një intervistë ekskluzive të Çimit, kështu që mund ta dëgjojmë. Ta shikojmë. Ta shohim edhe diskutojmë pak. Bega, një emër jo i padëgjuar pasi ke qenë në përputhen. Si ndihesh pak para se të shkelësh në shtëpinë më të famshme në Shqipëri? Emocionet janë të mëdha, ta siguroj për këtë. Të përputhet, dakor, i kam pas, po më ka munguar kjo eksperiencë të kem kaq shumë emocione, edhe është diçka e re që s'e kam provuar më parë. Çfarë ke marrë nga eksperjenca në përputhen që do të të shërbejë për të përballuar një tjetër reality show? Eksperjenca që kam marrë në përputhen ka qenë që ambientimi të jetë më shpejt me persona të rinj, edhe kjo gjë më ka ndihmuar shumë, po edhe ta gjej vetëm më shpejt tek ato. Pritshmëritë e tua, cilat janë? Kam qejf që ti shtoj asaj shtëpie se kam pa pak zymësi, kam qejf ti shtoj pak pozitivitet, pak energji të mirë, pak aktivitet dhe thjesht të futem dhe të lë një eksperiencë të mirë për sa i përket vetes tim. Kujt do ja japësh dorën të parit kur të hysh? Është një pyetje me spec, do kisha nisë duke dhënë dorën Eglës. Unë do bëja të time, pastaj është pjesa saj, në qo se ajo do pëlqej të jetë shoqërinë time ose jo. Rivalitetin do e kesh me... Me Julin Base. Herë më duket tip komik, dhe herë shof tip dinamik edhe mundot në mbaj pak më larë. Nëse shtëpia Big Brother do ishte një arenë boksi, unë do zgjidhja meritonin si kundështarë. Do zgjidhja të të bëjë një deshe. Ke shumë pak kohë për të treguar veten. Çfarë shije do ja për shti shtëpis? Presoj që edhe unë ta çmend publikun. A futesh single në Big Brother VIP? Futem single dhe i hapur për një orë të re. U bën rreth 2 vite që jam single. Sipas teje, cila është vajza më seksi brenda në shtëpi? Eriola. Është femër shumë tërheqëse, nuk e di se si nuk kam flirtuar më parë. Dy pole të kundërta tërhiqen njëra tjetrën, kështu që mund ta zbus pak Eriolën. Dhe kështu shkëlqimi, boksieri, tani i themi Çimi shkurt. Juli e shikonte këtë fort, po themi, dinamik. Eglës ta ja jap dorën. Kishte frikë më shumë dorën. Se pastaj se di. Duket sikur çop çka ka një kështu një tërheqje të voçkën me Eriolën. Në një flirt të mundshëm do e shohim Ronaldo. Se Ronaldo do të bëjmë dakord për diçka. Fati ishte që se hyri nga fan klubi dhe s'do na vi për dy javë ndoshta. Se kush ka rrisë tjetër pastaj. Ka ardhur shumë shkuar. Ronaldo. Dëgjoj, nuk më duket mashkulli potencial për Eriolën, duke marrë parasysh karakterin dinamik të Eriolës. Po referuar dhe nga klipi dhe nga meshkujt që Egla ka qeft, pak të me sa ka treguar në shtëpi kundrejt meritonit, do i sugjeroja banorit dhe do preferoja që në këto pak ditë kohë që ka të bënte flirtime të lezetshme me Egla Senon dhe do më duke interesant. Oh, je interesante në ato që po, boksirët janë të heshtur, po... E qove dhe në balans peshe, si regu sportive. Po, do shtaka që patën atë momentin, Egla është këta mërë të pajtë, tu se të zhvesh unë do rezat e boksit, nuk është problem. Dhe i buri vete, që mi nuk e ka spak të tjeshtë, është teritori vështirë, atë janë gjithë shumë të përfshirë në situatat e veta, shpresoj që të gjej atë ritmin edhe ta ketë gjunë e zgjidhur për të komunikuar. Të shohim se çfarë mund të krijojë, se tani ato muret, grupet sikur janë përcaktuar. Bllokët atje luajnë shumë fort, janë shumë të përfshirë. Ndoshta nuk do ta marrim dhe vesh që ka një banor të ri hiç. Egla, duke mos e përfshirë, jo se pra, nuk do ta shohim. Po pra, ndoshta thua se do ta lejojnë që të deportojë apo të përfshihet në diskutime dhe debate që është gjë që e bëjnë brenda shtëpisë banorëve shpeshherë. Kështu që këto do ta shohim se si do shkojë, është diçka që ne nuk e parashikojmë dot absolutisht. Është një okazion shumë i mirë për të. Po djalë, interesant. Më pëlqej është nga njerëzit më normal që kanë hyrë tani së fundmi se zakonisht ti do ndryshoj nga një reality show, ndoshta mund të ndjerë. Kjo përgjigje e do kujt që futet mes lojës të ndroj lojën, domethënë ta ndryshoj, ndoshta do ndryshoj si filozofi sepse nuk qëndron. Loja ka rrjedhën e vet, çdo kush me këtë iniciativë pretendon që të zë pak vend. Po. Ja tani, zemra, ai shprehu pëlqim për Ariolën. Pa Ariola, shprehu një pëlqim për këtë djalin e rëshë hyri? O jo.
Ndjes nuk të dëgjova mirë? Ka shprehur një pëlqim? Jo, është ende herë. Për djalin? 50-50 me 50 me 0. Po jemi ndoshta një çik nga Francesca, duke thënë që këto gocat i kemi beqarje. Mua më ketë martuar, me demek që unë jam shumë e mirë, po shikoj gocat që kemi single. Jo mua. Po gjithsesi, për të kaluar në një pjesë tjetër, se nuk është se kemi kohën që do donim të kishim në këtë moment, tek lideri. Pra banorët janë në një televotim për të zgjedhur liderin e shtëpisë, nga Beni dhe nga Qetësori, sigurisht nga ju mos mërzisem. Dua kush banor mund të jetë lider i ardhshëm i shtëpisë së Big Brother VIP dhe cili është avantazhi që mund të ketë ai banor sipas jush? Atëre, unë dua lider shtëpisë, dua një vajzë sepse dua edhe me fituese, okay, me fitore dhe sigurisht Edi është një nga preferuarët e mia në këtë moment, sepse jo, po, okay. Edi, dhe pse jo, t'i japim një avantazh Edit dhe shikojmë çfarë mund bëj. Po mirë, sipas te çfarë avantazhi mund të ketë? Po, pa ludojmë tani kështu. Që mund t'i bëjmë mirë asaj për lojën e saj, që nëse e përdor siç duhet gjithmonë. Nuk e di, diçka lidhet gjithmonë me Romeon sigurisht. Një avantazh sigurisht me Romeon, të marrë çiko dhe ta ndonjë po, trim pak më shumë kohë me Romeon. Është avantazh që shton që do ndryshoj ndjeshëm gjëra. Po zakonisht e kemi parë që kutia Pandorës sikur ta jep këtë mundësinë, por ndoshta për kuria për ta tundur pak shtëpi.